Lirimi nga burgu i Domart Konjari, 42 vjeçarit që kërkoi nga drejtësia franceze për trafik droge ka vënë në lëvizje Ministrinë e Drejtësisë. Pas letrës publike të ambasadës franceze në Tiranë drejtuar krerëve të institucioneve, Ylli Manjani kërkoi ndjesë publike për vendimin e krimeve të rënda të apelit, që sipas tij vuri në diskutim legjitimitetin e gjykatave franceze. Jam krejtësisht në anën e ambasadorit francez dhe qeverisë franceze, totalisht ndjesë publike për atë sjellje, pavarësisht se më takon mua në kuptimin ligjor, por sidoqoftë ndjes, jam duhet ta tregojmë si shtet, si kom, si shoqëri, të cilët kemi ende luksin të diskutojmë vlefshmërinë apo juridiksionin apo legjitimitetin e gjykatave franceze, të cilat janë gjykata në kuptimin e besueshmërisë dhe në kuptimin e funksionimit gjykata me superstandard. Manjani paralajmëroi nisjen e inspektimit për këtë rast. Ne do bëjmë gjithçka që kemi në dorë, kam biseduar me ministrin e Brendshëm, me autoritetet e policisë shtetit, me prokurorin e përgjithshëm për gjithë zgjidhjet e nevojshme që të rivendoset në vend ajo gafë që besoj unë ka ndodhur në kuptimin substancial në gjykatën e krimeve të rënda të apelit. Domart Konjari u lirua nga gjykata me arsyetimin e shkeljes procedurale, por që u kundërshtua nga prokuroria. I njohur si i forti i rrugës Bardyl, Konjari u arrestua në nëntor të vitit kaluar me akuzën e falsifikimit të dokumenteve e korrupsionit. Ndërkohë vetëm 3 ditë më pas, prokurorët francezë kanë depozituar kallëzimin penal pasi i rezulton i dënuar me 10 vite burg.